Pas lirimit të Sami Lushtakut nga burgu i Dyzit, ajo pret me këngë valle në sheshin kryesor të Skenderajt. Disa nga të pranishmit në shash e përqafuan Lushtakun, ndërsa për lirimin e tij ishin përgatitur edhe fishek zjarre, madje pati edhe të shtëna me armë. Një qytetar pati porosi për Euleksin, që të mos akuzoj ata që luftuan. Tu sot këmë dalë që ta presëm generalin Sami Lushtaku. Se vlerësoni lirimin edhe gjykimin e tij. Lirimi i tij është mjaft i arsyeshëm dhe duhet gjykata e Euleksit që të mësohet njëherë dhe mos t'i akuzoj njerëzit që kanë luftu për këtë tokë dhe nuk janë të fajtorë, të fajshëm për këtë gjë. Në festën për lirimin e Sami Lushtakut ishin të pranishëm edhe deputetja Ganimeti Muslio, kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati, dhe tani më deputeti dhe djali i tij, Mërgem Lushtaku. Për media, Sami Lushtaku ishte i rezervuar. Ekipi i Kallëzopikon arriti që t'i marrë një deklaratë në lidhje me lirimin, gjykimin dhe kthimin e tij në krye të komunës. Burgosja jam ka qenë e padrejtërisht dhe nuk ka qenë e lehtë qëndrimi në burg për arsye që veprimet e tona realisht janë veprimet drejta dhe ne kanë herët edhe në gjykatë kemi kërkuar vetëm drejtësi, argumente forte dhe ne asnjëherë nuk kemi ikë drejtësi, nuk kemi na marrin ne atë tjetër nuk kemi vetëm kusur. Prandaj vazhdojmë me vesh të vend dhe me respektim të vend. Po gjithsesi që kemi ne respektuar edhe drejtësinë. Pavarësisht fare. Lushtaku tha se njëherë do të pushoj, pastaj do të mendoj sa do t'u kthehet punëve që kryente. Njëherë kam marrë mushlu dhe do pushu pak e A të përmoni as të përmoni? Hajde përshëndetje.